Sot ju kam sjell recetën e një supe të shpejtë në përgatitje, të shijshme dhe shumë të shëndetshme. Si fillim, në një tenxhere do të hedhim pak vaj. Të skuqim në temperaturë mesatare një qep. Të vazhdojmë të përziejmë për disa minuta. Do të hedhim një patate, të cilën e kam ngrirë në rende, dhe një karrotë. Të vazhdojmë të përziejmë përsëri për disa minuta të tjera. Do të hedhim më pas një lugë salcë tomatje. Të vazhdojmë të përziejmë. Do të hedhim një filxhan kafe oriz, të cilën më parë e kam larë, thjerrza të kuqe dhe bulgur. Të vazhdojmë të përziejmë mirë për disa minuta të tjera. Dhe do të hedhim 1 litër ujë. Mund të hedhni gjithashtu dhe lëng mishi sipas dëshirës. Do të hedhim krip. Nëse gjatë zierjes e shikoni që ka nevojë për më shumë ujë, mund të hedhni dhe më shumë ujë, varet sa të trashë doni supën. Do t'i vendosim kapakun dhe do ta lëmë të ziejë për 25 minuta. Sipër, sipas dëshirës, mund t'i hedhni majdanos të grirë. Dhe do të përgatisim erëzat. Do të hedhim pak vaj, piper të kuq, piper të zi dhe pak rigon. Do t'i vendosim në temperaturë mesatare dhe më pas do t'ia hedhim sipër supës. Në këtë mënyrë i jep një shije akoma më të mirë supës dhe një aromë fantastike. Tashmë do ta shërbejmë në pjatë. Dhe e kemi gati për ta konsumuar. Nëse video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Dhe nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.